Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarve të Amerikës, përshëndetje, ja ku takuam sërish në emisionin ton Fjala e Specialistit. Sot po ndalemi tek një fushë mirë njohur, tek realiteti dhe kemi ftuar një mikun ton të cilit ju mund ta keni njohur dhe e njihni natyrisht nëpërmjet reklamave në televizionin ton, zotin Klement Bardhi, i cili është një broker dhe agent i realitetit me një periudhë gati 7 vjeçare në këtë fushë. Zoti Keli, mirëse gjeta. Është e rëndësishme që ju keni arritur një shkallë profilizimi si një pronar i kompanisë Eagle Real Estate, pra është një kompani që prej 7 vitesh tashmë ju keni marrë dhe titullin e brokerit, apo jo? Po. Për një klient të thjesht, çfarë është e rëndësishme? Pse duhet të drejtohet ai një brokeri dhe jo një agent i real estate-it? Cili është ndryshimi mes tyre? Okej. Okay. Radh par, faleminderit për ftesën dhe mundësin që më jepni për të shprehur në publikun e televizionit shqiptar, për t'u dhënë një uritë e mia, idetë e mia, dhe për çfar unë kam një uri, çfar kam eksperiencë në fushën e real estate-it. Hapat e para për t'u bërë një shites në fushën e real estate-it do kaloj në përmjet agentit. Duhet vesh të marrësh shkollën, të marrësh licencën e agentit dhe pasaj të vazhdosh punën tënde në këtë fushë. Broker është edukimi më i lartë profesional, juridik dhe me eksperiencë në fushën e real estate-it. Që të bësh brokerish duhet të kesh një sasi mbi 3 vjet agent dhe duhet të mbarosh të mos kesh patur asnjë problem në fushën e real estate-it, duhet të kesh patur një sasi të konsiderueshme shitje blerjesh dhe mos kesh patur asnjë vërejtje nga klientët tuaj gjatë asaj periudhe. Pasi mbaron shkollën dhe jep provimet në fushën e për broker, atëherë vazhdon duke qenë broker ti ke të drejtën që të hapësh zyrën tënde, të marrësh agentë të tjerë dhe të drejtosh aktivitetin e një kompanie. Kjo qenia broker nuk ka të bëj, nuk ka rëndësinë e saj kryesore vetëm në hapjen e zyrës, por kjo të bëj me edukimin tënd, sepse ti ke një eksperiencë më të mirë se sa kanë agentët, një eksperiencë më të madhe se sa kanë agentët. Edukimi jot shkollor për të edukuar dhe për të kualifikuar në këtë fushë është më e madhe. Dhe kjo bën që ti të jesh më profesionalisht, sepse ti je më profesional, sepse ti jo vetëm punon dhe drejton veten, po ti do drejtosh dhe agentët që punojnë për ty, të kontrollosh punën e tyre, ti edukosh ata, ti drejtosh si ata të punojnë në fushën e saj. Domethënë qenia broker tregon një nivel më të lartë edukimi, një nivel më të lartë profesional në fushën e real estate-it. Ka dëshira shumë të mëdha nga njerëzit se e shohin si një mundësi real estate-in për të punuar real estate, se mendojnë se sigurojnë të ardhurat shpejt. Por jo të gjithë arrin këtë fazë të brokerit. Si ndodh kjo dhe pse ndodh kjo? Varet nga çfarë ata i vënë qëllim vetes në radhë parë, sa ata ndjen mirë profesionalisht, sa ata kanë eksperiencën e tyre dhe sa ata ndjen të aftë për të drejtuar kompanitë real estate-it, e cila mendoj se kërkon shumë kulturë, kërkon shumë profesionalizëm dhe kërkon shumë edukim. Dhe duhen bërë këto hapa që të arrijet këtu. Ndaj dhe disa e arrin, disa se arrin vare dhe nga dëshirat apo nga qëllimi që njerëzit i vënë vetes tyre. Mua më pëlqen kjo fushë, jam dhe një teri, unë kam 18 vjetë në fushën e real estate-it dhe 7 vjetë për para hapa kompanin time. Kam shitur qindra shtëpi e biznese me shumë klientë, nuk kam në një vërejtjen për punën time nga asnjëri, dhe kjo është gjë që mua më ndihmon dhe më lehtëson. Kjo detyrimisht kërkon edukim, kërkon punë, kërkon profesionalizëm edhe sinqeritet në punën tënde. Natyrisht unë edhe mund ta vërtetoj këtë se kam qenë një nga klientët tuaj tash 10 vjet përpara. Edhe ju falenderoj për shpinë që kemi gjetur së bashku. Edhe meqense jemi në këtë, doja të shtoja diçka. Agent nuk të bën licenca. Licenca është thjesht ti ke kaluar një test për t'u bërë dike. Agenti të bën profesionalizmi, të bën kultura, të bën edukata, të bën sinqeriteti, të bën eksperienca në punën tënde. Sa ti shërben asaj pune, sa ndjet komfort klienti jot me ty, sa ndjet e kënaqur me ty. Kjo është çfarë ju, atëherë ti mund ta quash veten agent. Nuk mund ta quash dot veten agent apo broker vetëm se ke marrë licencën, por ta quash veten agent apo broker në fushën e real estate-it kur ti ke një sukses në këtë punë, kur puna jote ka qenë shumë në regull, brenda ligjeve, brenda regullat dhe klienti jote ka marrë atë që ju ka dashur të marrë. Do ndalim i tashti tek situata e real estate-it në Michigan dhe në rrethinat rreth Detroitit, pa ka shumë ku ju shërbeni. Po. Si është situata
e gjendjes së shtëpive pas krizës së madhe të real estate-it sot. Çfarë ka në treg? A ka shtëpi që shiten, a ka shtëpi që blien, cili është niveli i çmimeve? Diçka mbi një panoramë të përgjithshme mbi situatën aktuale të real estate-it, për cilin janë interesuar klientët për të bler apo për të qitur pronat e tyre. Po, në qofse në periudhën kur ndodhi kriza dhe sistemi i real estate-it pothuajse u kolaps, do të thënë ra në nivelin e tij më të ulët, duke u rimërkëmbur ekonomia, bëri që ky sistem të filloj dhe të forcohet më shumë. Kjo bëri që të rriten, kjo sjell dhe rritjen e çmimeve njëkohësisht. Duke kaluar vite, sidomos në këto vite të fundit, mirëqenia rritje ekonomisë ka bërë që shumë njerëz të ndjen veten më të aftë për të investuar, për të bler diçka për veten e tyre. Po të veshrej, në këto vite e fundit ka patur një rritje, sidomos nga janari vitit që kaloi, edhe në vazhdim, çmimet e shtëpive kanë patur një rritje të paktën nga 10-15% në çdo vit më shumë se sa një vit se viti para ars. Edhe ata parashikojnë që dhe ky vit të jetë rreth 15% më shumë se sa ç'ishte viti që vjen. Çfarë ndikon në këtë çmim? Unë mendoj ndikojnë disa gjëra. E para ndikon gjendja ekonomisë. Në përgjithësi rritja ekonomike është më mirë se çka qenë përpara, papunësia është në nivelet më të ulta çka qenë përpara, dhe ajo tjetra është inventari i shtëpive, gjendja e inventarit që ka shtëpi. Në qofse përpara 90% i inventarit të shtëpive që shitëshin në market ishin shtëpi që shitëshin nga bankat, shtëpi të cilat u ishin marrë personave që humbën gjatë kohës së krizës. Tashti 90% janë shtëpi që dalin në shitje nga vetë pronarët e shtëpive, nga ata që banojnë. Dhe bankat zënë vetëm një 5 ose 10% të këtij inventari. Kjo bën që çmimi i shtëpive të rritet, sepse unë që kam marrë shtëpinë fjala vjen $160,000 në atë kohë, tashi unë nuk e shes më pak se aq. Mundoj ta shes më shumë që vetëm të mbuloj këto shpenzime që kam bërë, po munda të nxjerrë edhe në një fitim për shtëpinë time. Të njëjtën gjë ai bën secili person që është pronar i kësaj shtëpie. Domethënë kjo bën që të ketë edhe pak shtëpi në market. Inventari i shtëpive është shumë i pakët. Shtëpitë tash në market janë me numër që numërohen. Sepse ti apo unë nxjerr shtëpinë kur ti ke nevojë ta shesësh, doan kur jo siç e nxjerrte banka sepse kisht në atë kohë kisht nevojë të qarkullonte paranë dhe ta shiste sa ta shiste dhe atë paratë vinte në qarkullim për të marrë fitimin që ishte. Prandaj kjo është arsyeja që del pak mall në market. Duke patur pak mall në market, dhe është ajo kërkesë ofertë. Doan ka shumë kërkesa, ka pak shtëpi në market dhe kjo bën që çmimi të rritet. Dhe një shtëpi që del në market sot i lëshojnë mbi 10, 15, 20 oferta dhe pothuajse 80% e shtëpive shiten mbi çmimin e shitjes. Unë mundojmë t'ua shpjegoj klientëve të mi këtë realitet që është, doan më vjen keq që kjo është situata, s'ke ç'bën, nuk mund të gjesh dot të lirën tashin në këtë kohë, sepse tash është marketi shitësit, nuk është më marketi blerësit, siç ishte në vitet e krizës. Të them që duhet të jenë serioz në ofertat që japin, në mënyrë që të marrin atë që duan ata. Ju nga vështrimi konkret, nga puna konkrete, edhe me bashkëdhëtarët tanë që blejnë apo shesin, çfarë po ndodh me shqiptarët në këto momente në tregun e real estate-it? Po ndjekin të njëjtin trend, do më thënë, po shesin apo po blejnë më shumë? Në krahasim me vitet më përpara, ka një ndryshim. Më përpara, po thuaj se 99% e shqiptarëve blinin, sepse dhe marketi ishte ullët, çmimet ishin të ullëta, ndoshta të tërë dhe atyre krijuan mundësinë ekonomike që të fillonin të investoni dhe të blini një shtëpinë e tyre. Tashti duke u rritur çmimet, duke vajtur çmimet në nivele të pranueshme të njerëzve që i blenë në ato kohë kur çmimet ishin lartë, tashi ka filluar dhe njerëzit i shesin ato shtëpi që morën, duke menduar të lëvizin për probleme familjare, apo të blenë diçka më të madhe, diçka më ndryshe, duke investuar dhe paranë që kanë investuar ata. Natyrisht ata që duan të blenë diçka ndryshe dhe janë në të njëjtin vend, duhet të shtojnë më tepër para, sa të çmimet atyre shtëpive të tjera janë rritur. Normalisht, do shtojnë më shumë para, po ama kanë dhe një mundësi, kanë një bazë ekonomike, sepse shesin shtëpinë e tyre, e shesin ndoshta më shumë se çka kanë blerë. Edhe kjo bën që këtë para, duke vendosur down poshtë tek shtëpia që vjen, bën që ta marrin atë me çmim me një kredi të pranueshme për pagesën e tyre. Kam dhe një pyetje tjetër, fakti që ka më pak shtëpi në treg, a ka shtuar ndërtimin e shtëpive të reja? Po të vesh re nga vjet si vjet është shtuar
për ndërtimi shtëpive të reja. Mirë po, për brezin e klientve që kemi ne, në përgjithësi në 90% të klientve, dhe ma në ato janë në qikë në vlera partë më të larta, dhe në qikë më të vështirë për të përbaluar me brezin e mesëm toni që punojmë këtu me të ardhrat që kemi neve. Kështu që ne mundojmë të kapim atë të mesme, plus ka, për shembol, njerës që janë investitor, njerës të cilët punojnë me të ardhrat të mira, bën që shikojnë dhe blejnë në këto shtëpit në komplekset e reja që ndërtohen. Po ka, është rritur numri prodhimit të shtëpive të reja, detyrimisht, sepse i pati një kohë ku pothuajse ato ndaluan dhe nuk prodhojnë më. Domethënë, teleshikuesve tan, ju i sugjeroni natyrisht secili di vet xhepin e vet, çfarë lloj shtëpisë të blen, të shtëpi të vjetër apo shtëpi të re? Kjo është diçka. Unë këshillonja që ata të blejnë atë shtëpi që u përshtatet atyre, që u plotëson nevojat e familjes, dhe është e përshtatshme për xhepin e tyre, që mund ta paguajnë dhe mund ta përballojnë në çdo kohë dhe në çdo situatë që ata ndodhen. Pastaj, e re apo vjetër, si të vi mundësia, të rejnë të tërë e duan, më kupton, po duke të shikojnë xhepin, domethënë pa bërë aventurë në blerje. Natyrisht edhe bankat ashtu janë më të shtënguara për pranimin e personave të cilët kanë histori të keqe krediti apo jo. Bankat, të më në basi ndodhi kriza, mësuan, sepse bën gabime duke dhënë kredi njerëzve që s'kishin as histori pune, as histori krediti. Tashi ato janë më të rezervuara dhe kërkojnë më shumë të dhëna, në mënyrë që personi të ketë, mundojnë dhe ato t'i japin ndihmën e tyre, mundojnë t'i zbutin a njerë gjerat, po pavarësisht njeriu duhet të ketë bazat e tia, duhet të ketë bazën e kredis, bazën e të ardhra, në mënyrë që të jetë në gjendje për të bleshë shtëpin. Pa patur këtë bazë nuk mund të bësh, nuk mund të marrësh atë bazë. Deri përpara një viti, kishte edhe kredi shumë të ulta. Tashti Federal Reserve ka rritur nivelin e kredive dhe është rritur dhe çmimi i rejti mesatar. Sa është rejti mesatar? Është ti favorshëm për tregun? Unë nuk merem me kredit, sepse si jam oficer që merem me kreditin, unë merem me shitje blere, po puna ime është e lidhur direkt me kreditin, në qovë se klienti im nuk kualifikohet financiarisht, për mua puna që kam bërë s'ka asnjë vlerë, sepse nuk blej dot shtëpin. Domethënë Federal Reserve e rrit, domethënë si mbi bazën e ekonomisë rrit edhe nivelin e interesit, domethënë që ai nga qendra u jep bankave të niveleve të dyta për t'u dhënë ato me qira, për t'u dhënë ato me kredi klientëve që kërkojnë të investojnë, e kupton? Dhe para 3 muajsh më duket ata e rritën 0.25% një çerek të kësaj dhe mendohet që mund të rritet në qershor, parashikohet që ata të arritin prap. Kështu që në qosem për para, interesat ishin 3.ca, 4.2, tashi minimumi është 4.75, domen, vete, domen, afërsisht, mesatarja sot për sot është 4.75, domen, në këto 5% është interesi vjetor. Por të mbyllur këtë panoram... Për 30 vjetë. Për 30 vjet. Panoram të përgjithshme që bëm në këtë pjesë të parë të gjendjes së tregut të real estate-it, do të shtoja në opinionin tuaj për ta ditur klientët. Është mirë kjo kohë tashi 2-3 muaj deri në qershor për të bler apo për të shitur? Tashi, si të them, çdo njeri investon sipas nevojave që ka. Kur ti ke nevojë dhe do të investosh, do të blesh diçka, të ta marrësh, do ta bësh, më kupton? Mirë, ai që mendoj, megjithatë mendoj se periudha më shumë e shit blerje është nga muaji mars, prill deri në fund të muajit gusht, ku shumë njerëz shikojnë ku do lëvizin me fëmijët për shkollat, ku do përqendrohen dhe si do sistemojnë më mirë. U mendoj se prap është kohë e pranueshme që njerëzit të investojnë. Po secili të investojë brenda mundësive të tij ekonomike që ka. Në një reklam në radio gjatë këtyre kohe, ishte akoma dimërs, kishin dalë në mars, thoshte, blini shtëpi tashti sepse është koha ku tregu nuk rritet, sepse ishte pikërisht arsyetimi jot se njerëzit mendojnë të shesin në periudhën. Sëmos periudha, domethënë, nëndori deri nga fundi marsit, deri nga fillim fundi marsit, domethënë po të vesh re vjet, piku më i lartë i rritjes së çmimeve ishte nga maji deri në muajin gusht. Dhe nga gushti dhe deri në këtë periudhë pothuajse çmimet deri në
dhe në shkurt mars, po thuaj se çmimet qëndruan në atë nivel që arritën deri në gusht, sepse në fund të nëndorit njerëzit fillojnë do vinë krishtlindje, sa do harxohet e tjera, pastaj vit i ri, o dimër, dobora e tjera siç i ka Michigani, do sa tashi fillojnë prap, po të shikosh tashi prap filluan çmimet të rriten televizin ca nga ca. E mendoj se do ketë akoma lëvizje të çmimeve. Në kjo nuk është në një lajm shumë i mirë, po megjithatë kur prap interesat janë prap 9-5%, unë mendoj se janë të pranueshme. Kur kam blerë një shtëpi për para 18 vjeç ishin 9% interesat. Mirë, po kur mësohesh me pak, është vështirë të lëvizësh lart. Më kupton, mirë, po kjo është gjendja e tregut, kjo është ekonomia. Kjo është rruga që ecet, s'ke çfarë bën tjetër. Keni do të ndërpresim këtu për një pauzë publicitare, do kthehemi pas pak dhe do ndalemi tek pyetje të drejtë për drejta me procesin e real estate-it. Kjo pjesë e parë sinon të jepte një panoramë të përgjithshme të gjendjes së real estate-it në situatën aktuale.